Dikur, nga shekulli 5 para Krishtit, veç Liburnëve në kryet Adriatikut, shfaqet ndër disa brigje prallore të këtij deti, Befas, një qytet lundërtarësh, luftëtarësh, piratësh, gezësh tokë dhe deti, që arriti një famë të madhe ndër kohëra. Fillimisht, emrin Kolkin ja vendosën kolhët, themeluesit, por nuk mbetën prapa dhe romakët, që e quajtën Ulqiniumi sipas Tit Livit, e mëtej Dulkinam, Dulkinjo, Osmanët Ylgyn, e me radhë. Por termi Ulqinion mbeti nga gjeografi i famshëm Aleksandrian Klod Ptolemeu. Ndikimit të tij janë referuar që nga George von Hahn e deri tek Eqrem Çabej, që e lidhin emrin e qytetit me atë të ujkut, apo ulk, kafshës sëmprehte, simboli i gjuetisë, por dhe i ruajtjes së territorit. Ulqini. Ulqini është qytet bregdetar i ndodhur në jugun e Malit të Zi, i cili laget nga deti Adriatik. Ulqini u themelua në shekullin e 5 para erës sonë nga Ilirët. Në vitin 163 para erës sonë u pushtua nga perandoria romake dhe si pas ndarjes së perandoris i përket perandoris bizantine. Në vitin 1405 u mor nga Republika e Venedikut dhe në vitin 1571 nga perandoria Osmane. Faktikisht shifet fare qartë edhe kepi i Rodonit dhe kalaja Skënderbeu dhe po të vazhdosh nga një pikë tjetër mundesh të shkosh tek shpella e Haxhi Aliut të Karaburën. Janë disa pika që ulqinakasit e vjetër i kanë ditur me yje, kanë ditë orientohen, kanë ditë si të njofin deti, dhe më dhënë kanë qenë marinar shumë të njoftur. Në mesjet apo më heret janë të njoftur edhe me emrin lupi di mare, që dhe më dhënë ujqit e detit. Ulqin. Jeta nga hapsiren e qytetit Ulqinit, pa dushim se datohet që nga periudhët e lashta, të cilet përkojnë me periudhën e kulturave bojësore, do thotë të mileniumit të 6 dhe 5. Kjo është periudha e neolitit edhe zhvillohet në kontinuitet gjatë ditëve të sotme pa ndërprerje. Ky kontinuitet ka sjellë që gjatë periudhës së fundit të shekullit 5 dhe fillimit të shekullit 4 me lindjen e shtetit Ilir, të krijoj pastaj edhe urbanizimin e këtij vendbanimi, e cila përkon me formimin e plot të shtetit Ilir, dhe pastaj zhvillohet gjithnjë duke arritur edhe zhvillimin më të madh të tij në periudhën e mbretërimit të mbretit të madh të Ilirisë Agronit, edhe gjatë mbretërimit të Teutës. Ulqini, një nga qytetet më të vjetra të Adriatikut, që kishte qenë në sundimin e Balçajve, Venedikasve dhe shumë qytetrimeve antike, nuk ishte si të mos bëhej prej lakmive të kohëve moderne, të cilët kanë lënë pa dyshim gjurmët e tyre, si ato osmane, të fundit gjurm që pas shumë shekuish, vu në diskutim ekzistencën e vetë qytetit banuar autoktonisht nga Ilir, Arber dhe në këtë kohë totalisht nga Shqiptar. Kriza lindore u quajtë lufta ruso-osmane më 1877, jo për herë të parë, me shkak rebelimin e prizve slav ndaj sundimit osman në Ballkan dhe me një pasoj që askush nuk mundi ta parashikonte. Ekzistencës së vetë qytetit të lashtë. Të ndihmuar nga popujt slav të gatishullit, armatat ruse deportuan në përmalet të Ballkan dhe u gjendën papritur në dyert të Stambollit. Kjo bëri që ushtrit osmane të mos reagonin dot në kohë, dhe pas kaq çeku i lavdije ndër kontinente, kapitullimi osman u shfaq si një mallkim prej qiellit. Dhe perandoria osmane, duke u zvarritur në armpushimin e Edirnes, dhjetor 1877, ndaloi me traktatin me emrin bizantin Shën Stefan, Mars 1878. Bisedimet e të cilit u mbajtën tepër sekret.
çfarë kishte ndodhur në këtë marrëveshje të zymtë dhe të fshehtë për të mos u marrë vesh. Perandoria kishte humbur në kushtet me rusët pothuaj gjithë Ballkanin, duke u adorzuar slavëve, të cilët që nga ky çast do të dinin nga kjo perandori. Traktati i Shën Stefanit i mori 80% të territoreve perandorisë osmane. Megjithse Kongresi i Berlinit i rrëzoi po 80% të kërkesave ruse. Ato ishin territoret shqiptare brenda perandorisë, të cilat edhe pse u rrezikuan shumë, përfunduan me vendimin e lëshimit të dy krahinave veriore. Por shqiptarët ishin përgjakur ndër shekuj për këto troje, të cilët ishin të vetdijshëm se peshonin sa vet jeta e tyre. Kjo marrëveshje e Shën Stefanit, me cilën pra vendosen bloqet të mëdha të gjeopolitikës së madhe evropiane dhe botërore, të nënshkruar e firmosur në Stamboll, e firmosur në një lagje që quhet Jeshilkoje, siç quhet Santo Stefano dikur, dhe me atë paq dhe me atë konfigurim të ri të terrenit, Ulqini bëri doli në gazetat botërore, bile edhe në Australi. Se doli edhe në Australi, sepse po rebelonte me një luft edhe diplomatike, po edhe luft edhe luft fizike. Dhe Ulqini nuk ka dal i humbur nga kjo luft. Ka dal i fituar, sepse ja ku ishte Ulqini sot, mu si kush ka qenë dikur 141 vjet më parë. Me nënshkrimin e këtij traktati, më 3 mars 1878, Turqia humbi rreth 80% të zëtrimeve vetë saj në Ballkan, dhe Rusia kërkonte si dëmshpërblim lufte pjesën më të madhe të Dobrugjës, ishujt e Danubit, provincat e Karsit, Kaukaz, Ardahanit, Ardvinit, në Anadolin Lindor, si dhe një shumë prej 400 milion rublash. Është e vërtet që Europa e bëri një sy të verbër për luftën, por tani që cari kërkonte të vendoste mbi fatin e tërë lindjes, Anglia dërgoi flotën e saj luftarake të hidhte Spirancën para Stambollit, ndërsa Austria mobilizoi ushtrinë dhe shpalli se ishte gati për luftë me Rusinë. Shkruan Robert Matran në librin Historia e Perandorisë Osmane. Shqiptarët kishin qenë brenda Perandorisë Osmane në kohëra për çudi më repeluesit, por edhe më shërbyesit, që nga epoka skënderbejane deri tek 39 kryeministra perandorak, sa asnjë kom tjetër brenda saj. Tashmë, shërbimi të tyre shekullor, perandoria e hodhi një perde të errët që ky popull besnik të mos shihte flirtet e saj me slavët. Vetë shqiptarët për disa privilegje kishin ndërruar me osmanët vetë ekzistencën, duke marrë prej tyre religjionin dhe duke shkallmuar nga themeli gjuhën më të vjetër indo-europiane, shqipen, dhe tani më që quhen osman. Çdo llogari euroslave do të bëhej si mbi Turqi. Kjo ndodhi befasie i gjeti jo vetëm shqiptarët, por edhe shtetet europiane në gjumë, pasi prishja e kaq ekuilibrave kontinentale në një kohë rekord nuk ishte ndodhur kurrë më parë. Të parët u zgjuan shqiptarët, të cilët e morën vesh me një muaj vonesë të vërtetën, ku kryeministri Bismarck, duke mos lejuar që Rusia të vinte dorë mbi lindjen dhe të zbuste sadopak goditjen që morën së pari fuqitë më dha, thiri me urgjencë Kongresin e Berlinit në qershor të vitit 1878. Derisa perandoria u shfaq gati e kapituluar, ministri i jashtëm i saj, Kara Theodor Pasha, së bashku me një general berlinez, i turkëzuar tashmë, u thirrën me statusin e të humburit, pa të drejtë asnjë diskutimi, por vetëm të jepnin shpjegime dhe detaje për popujt dhe vendet që do të ndaheshin tashmë prej saj. Kongresi për një krye negociatori me Kongresin e Berlinit për Turqit ishte faktikisht një grek krishte e cile e kishte emin Kara Theodori, kurse ai bëri disa gabime të pashmangshme, sepse ai shtofë shqiptare i dha faktikisht në një farë se shkëmbimit të panevojshëm, do të thënë tokat, sepse perandoria osmane humbi luftën ruso-turke dhe si atill me traktatin e Shën Stefanit në tejt Kongresit e Berlinit, ky Kara Theodori nuk bëri asgjë dhe ishte të shkas që ne si pasoj e vuajtë në shumë. Për këtë arsye, po në qershor të vitit 1878, u krijua me urgjencë lidhja shqiptare e Prizrenit, një organizëm atëdhetarësh elitar që u duhej të shpëtonin territoret shqiptare me çdo kusht. Lidhja e Prizrenit, ndonëse iniciuar nga diabolizmi i portës së lartë, tregoi se shqiptarët nuk mund të gënjehen kurrë,
ata mund të hedhin poshtë qindra vite bashkëtes kur bëhet fjalë për lirinë dhe atdheun. Pasi mbi të nuk mund vendosin asgjë dhe për ndërtimin e shtetit të tyre mund të flijojnë gjithçka. Duhet pranuar që lidhja shqiptare nuk është iniciuar nga shqiptarët, që quhet shqiptare, sepse kjo e mori shkakun e fundit saj. Ajo quhej xhemieti itifaki islamie, që do të thotë lidhja shejt islame, çka e till, nga vetë sultani, duke krijuar një barrierë të madhe për sa i përket pjesës islame, dhe do të ishte në Ballkan ajo që do të pengonte slavët në depërtim. Por nga ana tjetër, me një lojë të dyfisht, porta e lartë tashmë ja kishte dhënë në përvjetës së Stefanit, por thuaj se të gjithë popu i Slav do të dilin tashmë nga perandoria. Ky ishte një akt jashtëzakonisht për ulës, perandorak, kërkosisht dhe një thikë pas shpine shqiptarve dhe interesave të tyre të cilët i kishin shërbyer kaq shumë perandorisë. Që shumë krerë të saj e shihnin shpëtimin tek mbështetja perandorake dhe sultani vet, hipnotizuar dhe fare jashtë çdo realiteti, se kjo perandori kishte dhuruar, e jo shitur tashmë. Ashtu sikur se nuk jemi dhe nuk duam të jemi turq, po ashtu do të luftoj me të gjitha forcat tona kundër cilit do që do të kërkonte të na bënte slav, austriak ose grek, thuaj ndër të tjera në memorandum, drejtuar më 13 qershor 1878, kryeministrit britanik, Lordit Beaconsfield, Benjamin Disraeli, i vendosur për drejtsinë e çështjes shqiptare, nënshkruar nga rreth 500 qytetarë shkodranë, të cilët kërkonin respektimin e tërësisë toksore të Shqipërisë dhe formimin e një shteti shqiptar të pavarur. Duke parë ngjarjen, energjia e një të riu për të marrë në dorë situatën, të cilën shumë nuk donin ta besonin me idenë infantile të besnikërisë perandorake, që kishte gërryer ngadalë mendjet e tyre për mbi 450 vjet, u shfaq shpejt edhe ai, Abdyl Bej Frashëri, u drejtua me njëherë për në Berlin. Abdyl prishe pasurin një barë flori, i pe vaporit, e shkove drejt në Gjermani, dhe Bismarku, se që të pyeti, djalo nga vjenti, unë vin nga Shqipëria, Abdyl Frashëri, mos e bëni copa-copa, si kur s'ka njeri. Por kur vetë perandoria Osmane ishte thirrur pa të drejtë diskutimi, ç'mund të thuhet për një komp të vogël brenda saj që kërkonte mbijetesë? Në hartën e shtruar në tryezën e kancelerive, hidheshin e fshiheshin mira mendime e mundësinë ndarjeje të territoreve osmane në Ballkan, të cilat në të vërtetë kishin një emër të njohur e të dëgjuar, Shqipëri, po që deri në atë çast nuk ekzistonte. Figura brillante e Abdyl Frashërit merr dimensione të reja historike sa herë që shqiptarët i bëjnë analizë shtetit të tyre. Pasi ai si një arkitekt ju tregoi shqiptarëve se si duhet të fitohen Trojet, jo vetëm me luftë, por edhe me diplomaci. Ai mbetet ikona e papërsëritshme e mendimit se si duhet të jetë fytyra e një shteti, qoftë edhe i vogël, por i barabartë me fuqitë e mëdha. Për të mos i sjell problem Trojeve shqiptare, megjithse ushtria e Malit të Zi ndërhyri në to, me këshillën gjermane në prapasken, Stamboll i hedh mendimin se Malit të Zi i duhen dhënë disa territore në Bosnjë, por austro-hungarezët reagojnë menjëherë si zona të tyre. Edhe Mali i Zi nuk kërkon ta komplikoj situatën dhe nuk pranon. Lidhja shqiptare e Prizrenit është aktive në këtë kohë, duke dominuar në skenën politike dhe ushtarake të brendshme, mbi të gjithë krerët pro-Osman, strategji e qartë kombëtare kjo. Dhe kur fuqitë mëdha provojnë lëshimin nga shqiptarët të territoreve plav guci, e vërteta se sa i kishë respektuar porta e lartë shqiptarët u pa qartë. Në këtë mësymje, u hodh pothuajse e gjithë ushtria malazeze. 25 batalione me 9000 trupa, që u rreshtuan përballë plavës dhe gucis. Por shtabi ushtarak shqiptar përqendroi në zonën kufitare me plavën e gucin, 4.000 luftëtar dhe 3.000 vullnetar, gjithsej 7.000 veta. Komanda malazeze, e komanduar nga Mark Milani, do të fillon të sulmin si pas taktikës të tyre tradicionale që kish pasur kur doherë sukses për balushtrive osmane,
por shtabi ushtarak shqiptar u amori malazezve në mënyrë të papritur iniciativën. Më 67 janar 1880, njësi të vogla shqiptarësh, me qëllim që të tërhiqnin vëmendjen e komandës ushtarake malazeze, ndërmorën dy sulme në verilindje të Malit të Zi, nga ana e Sanxhaku të Novi Pazarit. Komanda ushtarake malazeze, duke kujtuar se shqiptarët do të vazhdonin sulmin nga verilindja, për të dalë forcave të tyre pas shpine, e të roqë ushtrin nga zona jugore dhe e nisi drejt veriut. Generali berlinez, tashmë me emër Osman, Mehmet Ali Pash Magjari, sjell batalionet e tij për të dorëzuar këto territore shqiptare Malit të Zi. Por ushtria e Libjes e rrethoi në kullat e Abdullah Pash Drenit, derisa e ekzekutoi me një kosto prej afro 500 ushtar të Libjes. Ky fakt tregonte fare qartë se për shqiptarët nuk ishte kthim prapa, edhe përballë vdekjes. Jemi pranë varrit të Emir Prizrenit, kryeministrit të parë faktikisht shqiptar ose kryetarit të lidhjes së Prizrenit. Ai, pasi që lidhja e Prizrenit u shkatërrua, kërkoi azil në Ulqin dhe është rrekuar nga familja e mullabeqirëve. Dhe në vitin 1886 vritet në pusi dhe në mëngjes në sabah duke dalë thotë nga shtëpia e mullabeqirëve. Menjëherë diplomacia e Kongresit u fut në një rrugë të re, sugjeruar këtë radh nga ambasadori italian pranë portës së lartë Korti, i cili dha mendimin se meqense religjioni islam është primar tek shqiptarët, të dorëzonin territore të krishterësh katolik, ato të Hotit dhe Grudës. Por e vërteta ishte se feja e shqiptarit ishte shqiptaria. Pra ndjenja kombëtare ishte ajo që i bënte gati të flijoheshin për Shqipërinë, e cila ishte akoma vetëm emër. Kalimi i vendimeve të Kongresit të Berlinit nga njëri qytet në tjetrin nuk tregonte as pak mungesën e diplomacisë për zgjidhjen e krizës ballkanike, por mësimin që jepte një popull i vogël i cili u pande i asimiluar se nuk mund të kishte coptim pa kaluar mbi trupin e tij. Me 26 qershor, fuqit e mëdha i propozuan portës së lartë që të lëshohet Malit të Zi Ulqini me rrethë dhe të gjehet mënyra për të dhënë një farë autonomie vilajetit Shkodrës. Vera e vitit të mbrapsht, 1880, nuk donte të ikte dhe lëviste nga dalë, e kërrusur nën peshën e ngjarjeve më të kopshme që kishte rezervuar për Shqipërinë. Në qoftë se në fillim të Kongresit, ishte diskutuar për të mos u prekur Ulqini. Ekuilibra delikate e interesave të fuqive ishin thyer tashmë, duke sjellë çdo orë plane dhe strategji të reja. Si rezultat i mos realizimit të dispozitave të traktatit të Berlinit, konkretisht lejnë 28 si dhe protokollit të posaçëm të 18 prillit 1880, përcaktimi i vijës kufitare ndërmjet Malit të Zi dhe Perëndorisë Osmane mori një dimension në tjetër dhe në skenën ndërkombëtare diplomacitë e epoqeve të mëdha nxorën çështjen e Ulqinit. Përplasjet diplomatike ndërmjet epoqeve të mëdha për çështjen e Ulqinit nxorën në dritë se Kongresi i Berlinit nuk ishte bërë në përputhje me të drejtën e popujve, por mbi bazën e interesave të fuqive të mëdha. Izrael humbet në Britani me vetëm 4 vota dhe Lordi Gladstone, që mori qeverisjen, jo vetëm që e flaku planin e tij për ruajtjen e territoreve shqiptare, por u futë gërësisht në luftë kundër çështjes së saj. Po përse shqiptarët më njëherë historikisht grumbullohen sa nisin rreziqe të tilla dhe përse ata nuk mund të qëndrojnë gjatë në sundimin e huaj. Përgjigjen e jep e madhja Dora Distria, e cila thotë se ai që do të besonte këto do të harronte se kombi shqiptar është një komb heronjsh. Dorëzimi i Ulqinit Malit të Zi dhe lufta së këtë këndë që ndodhi ishte pikrisht ideja e një lordi anglez. I ministri i punës djashme të Anglisë, Lord Granville, i cili ishte në qeverin Gladstone, i cili ishte William Gladstone, dhe kryeministri asaj kohë, vendosën që përkundër i plavës dhe kucis, që faktikisht më mirë të jepet Ulqini një parë se i ri
rimodelimi sepse të jepet klavja dhe gutia që ishin më inland, më në tokë. Pra një lloj marrëveshje. Po, një lloj marrëveshje, por kjo ishte faktikisht piknisja angleze, që forcat e mëdha u pajtuan dhe Ulqini pikrisht filloi të bëhet pika më e folur në atë kohë për 6 muaj. Para mendoni Ulqini ishte në çdo media të botës në vitin 1880. Londra e dinte mirë se në zonën veriore të Shqipërisë shtriheshin interesat e Austro-Hungarisë dhe pandaj vendosi që të bashkëpunojë me Vienën për zgjidhjen e çështjes së Shqipërisë veriore. Tendencat e Rusisë për realizimin e traktatit të Shën Stefanit nuk ishin shuar dhe Britania e Madhe ishte detyruar që të kërkonte zgjidhje sa më të shpejt të këtij problemi, nga i cilët problem rrezikohen edhe pjesë të tjera të territorit të Perandorisë Osmane, zonë e interesit të saj. Austro-Hungaria me përfaqësuesin tipik, themeluesi e ardhshëm e shtetit shqiptar, duke pasur portin e Tivarin në nënzotrimin e saj sipas protokollit 29 të Kongresit, jep mendimin për dhënien e Ulqinit malit të zi. Ndoshta me shpresë se banorët islam nuk do të duronin gjatë këtë zgjedhje të re, dhe zotrimi i saj do të zbrisë natyrshëm në të gjithë territorin shqiptar. Viena e nisur nga synimet e saj politike, dëshironte që Ulqinin ta lidhte me nenin 29 të Kongresit të Berlinit, ku portin e Tivarit e kishte nën administrimin e saj. Po ashtu të njëjtën gjë kërkonte edhe me mbikëqyrjen e Ulqinit, ku nëpërmjet lumit Puna dhe në portat e Shkodrës, një qytet të ditën e portat e Shkodrës, një qytet që zinte një vend të rëndësishëm në perspektivën e diplomacisë austro-hungareze. Përfaqësuesi britanik Green bashkohet me të dhe japin idenë rënjes së shpejtë të qytetit, ndihmuar nga një demonstrim force i flotës së fuqive të mëdha përballë qytetit, duke e vendosur atë në një rast unikal historik midis tre zjarresh. Dalja në skenë e çështjes Ulqinit dhe përcaktimi i vijës kombëtare me malin e zi për fuqitë e vëlla jepte një avantazh përcaktimi i kufirit në vërtet, sepse në këtë rast kishte mundësi të dërgoshin forcat detale për të siguruar zbatimin e vendimeve të tyre. Dhënia e Ulqinit arsitoi me faktin se nga aspekti strategjik ushtar do të mund të pushtohej me sulm nga toka, që do të ndihmoj edhe nga luftanijet nga deri. Si që dhe merë me mend, në krye të demonstrimit naval, do të ishte admirali britanik Seymour. Fuqitë e mëdha kërcënuan Perëndorinë Osmane, se po të mos e detyronte me forcë lidhjen e Prizrenit, që kjo të bënte dorëzimin e Ulqinit malit të zi, ato do të ndërhynin në Ulqin me flotën e tyre luftarake dhe në të njëjtën kohë do të zbarkonin në skenën turke të Izmirit. Fuqitë e mëdha provojnë më gusht 1880, pasi si që shihej qartë, në loj, ishte edhe vetë digniteti i vetë fuqive, si dhe ngërë që 10 mujorësh i diplomacisë të tyre dhe ja komunikojnë portës e lartë. Lejimi i paparashikuar i Ulqinit bëri që shtypi botror të kuptonte se në Ballkan një popull i vogël nuk po pyeste më jo vetëm për perandorinë e tij, por për mbar botën. Ai qytet tashmë nuk ishte në mshirën e fatit, por në mbrojtjen e fuqishme të shpirtit luftarak të shqiptarëve, që në rreziqe të tilla ekzistente do të ishte mbrojtja e vetme hyjnore. Me një ndjenjë imperiore dhe aspak perandorake, Stambolli organizoi afro 40 batalione, pajisur me artileri moderne, me 2 qendra koordinimi në Shkodër dhe Shkup, nën komandën e marshallit të egër dhe antishqiptar Dervish Pasha, i cili u thoi me anije për të evituar të papriturat. Po lidhja e Prizrenit, si po organizonte qendresën e qytetit mira vjeçar.
Ndihmesën dhe peshën e saj e kishte Shkodra, kështu që garnizoni ushtarak i Ulqinit mund të braktiste tashmë me qëndrimin osman në këtë çështje të madhe. Hodo Sokoli, në një fjalim të zjartë që mbajti para mira qytetarëve dhe malësorve, deklaroi ndër të tjera se përballë veprimeve që po kryente Porta e Lartë në dëm të tërësisë territoriale të Shqipërisë, shqiptarët duhet t'i kpusnin lidhjet me perandorinë osmane dhe ta merrnin vetë në dorë fatin e të dheut të tyre. Ai dhe pasti 1500 veta që ndodheshin në miting, hoqën publikisht spaletat e uniformës ushtarake dhe dekoratat e sultanit dhe deklaruan se nuk do ta njihnin as atë, as Stambollin. Riza Pasha, që ishte komandant i ushtrisë turke në atë kohë, bën të çmosën për t'i bindë dhe filloi të josh. Dhe në një mbledhje me kryerët Shkodran dhe Ulqinak, nga Ulqini merrin pjesë Mehmet Beci dhe Mehmet Begjili. Dhe i thot Riza Pasha, unë po ju jap para, por ju të tërhiqni vendimin tuaj për mbrojtjen në çdo kusht të malit të si. Një hoqë që ishte aty i thot, jo Pasha, unë paret nuk do t'i marr, por edhe nëse do t'i marr, unë do t'i jap djalit tim që është në mbrojtjen e Ulqinit. Joshi parin e komisionin ndër krahinor të Shkodrës dhe një pjesë e tyre në krye me Daud Boriçin filluan të luhatshin me mendimin se a duhet të mbrohet Ulqini apo nuk duhet të mbrohet. Ideja autonomiste e tyre mbizotroi dhe një pjesë e tyre u tërhoqi. Kështu që të gjithë ata vullnetarë që pritën të vishin edhe nga vise të tjera shqiptare për të mbrojtur Ulqinin dështojnë. Mbrojtja e Ulqinit ka qenë gjithmonë një pikë kritike e lëshimit të territoreve që ka perandoria osmane atyre slave, njëkohësisht edhe si pikë nevralgjike që kishte qyteti i saj, gjiri, kështjella dhe gjithçka që barte ajo si vlera. Megjithatë, unë qysh fëmijë e kisha dëgjuar nga i madh, që dhe kishte treguar gjyshi vet natyrisht, dhe ai bisedonte me vllain i madh, po unë si i vogël përpiqesha të fiksoja çdo gjë. Dhe ai tregonte se si anës dedit kur shëtiste gjyshi vet Osman Bimo Kanina, që është edhe i madh, që është Osman Bimo, dhe shëtiste me një mikun e vet të quajtur Eqrem Çabej Vlora, një emër i panjohur në atë kohë. Duke qenë miq bash tregonte se si kishte takuar shumë njerëz të mëdhenj, senator gjithçka, dhe njëri kishte treguar për mbrojtjen e Ulqinit, ose më sakt për sulmin ndaj Ulqinit. Ardhja e dervish pashës me teror dhe represion përçau krerët e lidhjes së Shkodrës, dhe po ky, Hodo Sokol, tashmë bën pjesë në shtabin e marshallit antishqiptar. Çdo kush e radhit vete në jetën e tij se çfarë qëndrimi duhet të mbajë dhe ku do të vendoset, kur bëhet fjalë për lirinë e kombit. Por mbrojësit e Ulqinit i dhan një mësim historisë me flijimin e tyre, si dhe mallkimin e përjetshëm ndaj atyre që nuk erdhën në ndihmë në alarmin e përgjakshëm vjeshtën e fundit. Për sa i përkiste ushtrisë malazeze që ishte gati që ta merrte qytetin, ushtria dervish pashës me 40 abord, i cilët do të dorëzonte atë, Dervish Pasha prap arriti të shkëpus nga vullnetarët që do të vinin prej Shkodre. Qyteti mbeti totalisht në duar të 3.000 ose deri në 3.200, 3.500 mbrojtësit e saj, të cilët ishin në një mision krejt të pamundur mbrojtës ndaj tre ushtrive, ndaj tre zjarëve, jo dy zjarëve si që e fjallë urtë, por dhe këta mbrojtës e morën vesh, tashmë që ishin të braktisur dhe vendosën me bindje të plotë që të vetë sakrifikoheshin. Dervish Pasha ishte njëri shumë i rrept dhe ishte pashau i Selanikut. Edhe ai gjithmonë i bënte këto punë të pista për perandorinë osmane dhe një ndër punë të pista ishte që Ulqini të dorëzohet. Por ai nuk e ditë se do të qëndronte një rezistencë të tmerrshme nga shqiptarët.
Ngjarja më e madhe e ditës, muajve dhe vitit ishte Ulqini. Ndaj për këtë një numër i madh gazetarësh perëndimor kishin pushtuar shkodrën për lajme, por si flota, si dervish pasha dhe ushtria malazeze ishin tashmë në një zonë të vdekur, ku nuk do të merrej vesh asgjë. Shqiptarët më egër po i luftonte perandoria osmane, e cila me çdo kusht duhet të merrte qytetin për t'u dorëzuar malazezëve tërë për ulësi, nën sytë e fuqive të mëdha. Pasi merr miratimin e fuqive të mëdha, ushtria e Malit të Zi lëviz drejt qytetit të Ulqinit, e organizuar në 22 batalione, por stacionohet në anën veriore. Lidhja, nga ana e saj, ngarkon degën e shkodrës për organizimin e mbrojtjes së qytetit. Thirrjes i përgjigjen me njëherë shkodranët dhe niset komandanti i përgjithshëm i caktuar nga Lidhja për mbrojtjen e Ulqinit, Isuf Sokoli, me qindra shkodranë të tjerë. Ata i bashkojnë shqiptarëve mbrojtës Ulqinas nën komandën e Mehmet Becit dhe Mehmet Gjylit. Haxhi Mehmet Beci ka qenë një nër komandantët e ushtrisë të armatosur vullnetare të Ulqinit, për mbrojtjen e Ulqinit. Ai ka qenë shumë pasanik, edhe të gjithë pasurinë e ka sakrifiktu për mbrojtjen e Ulqinit, që Ulqinin mas me dorëzu mbretërisë malazeze krajnë në kohë. Vendosur në disa vende ku rrezikohej hyrja e ushtrive osmane, në nëntor 1880, betejaja e Shkallmushkës mes shkodrës dhe Ulqinit ishte më e rrepta, pasi vendi për tërheqje nën goditjet pa pushim të artilerisë osmane bëi gati i pamundur, duke lënë në fushën e luftës një numër të madh të luftëtarve. Forcat e dervishpashës praktikisht me 21 nëntor 1880 sulmojnë dhe sulmi i parë bëhet tek Lezna, në vendin e quhur Shkallmushka, dhe ishte një vend strategjik i jashtëzakonshëm, dhe aty fillimisht forcat shqiptare kanë arritur një fitore të jashtëzakonshme, por me kalimin e kohës, në mungesë të municionit dhe për rrugës ushtarake, forcat shqiptare u tërhoqën, për arsye se këtu plagos edhe udhëheqësi i këtij organizimi të Shkallmushka, se ishte Jusuf Sokoli nga Shkodra, i cili u plagos rënd dhe mas 2 ditë vdiq në Shkodra. Ata e shkruajtën në vetë historinë ato ditët e fundit të nëntorit të vitit 1880, mes plumbave, goditjeve të jataganit dhe shpërthimeve të përgjakshme të predhave, duke i treguar mbar botës se emisioni për betimin ndaj lirisë së dheut nuk është i pamundur.